Francis Julia Imrova, të dashur shikues, do të flasim për kompaninë më të madhe të ngjyrave, Job, që vjen nga Slovenia, mbi 50 vjet të ngjyros shtëpit, ambientet, gjithandej në Evropë dhe jo vetëm, e që sigurisht e kemi njësh edhe në tregun tonë. Mirë mëngjes, zonja Fakete dhe zonja Krenoare, mirë se erdhët në studio. Mirë mëngjes, mirë se u gjetëm. Nga qësi që ju kam sot? Ju faleminderit. Gjithmonë jam kurioze me i pyet ata që i përkasin kësaj fushë apo këtij profesioni, çfarë ngjyra keni në shtëpinë tuaja? Sepse keni mundësinë me pa ngjyra të shumta edhe po besoj me bo për zgjedhje të ndryshme. Gjithmonë shtëpit i kemi të nuansuara me nuansa të ndryshme dhe i freskojmë kohë pas kohë. Na shërben si shembull për të tjerë. Shumë mirë, pra çka personalisht të madhruse shumë ngjyrave, kështu që çdo ambient ka kombinim të ngjyrave të ndryshme. Shumë mirë, i testoni ato njerëz që po duken në shtëpitë e juaja, pastaj edhe normalisht e kanë mundësinë edhe ata që janë adhurues të ngjyrave të shumta, ngjyrave të ndryshme, me gjet në vendin tuaj. Tregona fillimisht zonja Fakete, kush është Job? Job është një firmë e cila ka fillu me prodhimin e ngjyrave në vitin 1875, wow, në Lublan. Do të thotë edhe 3 vjetë e feston 150 vjetorin e eksistencës. Asnjëherë nuk ka pas ndonjë rënje, por tërë kohën ka pas ngritje në prodhim dhe në kualitet. Çka ka bu me qenë kaq prezente dhe asnjëherë mos më pas rënje? Serioziteti dhe besueshmëria e madhe e vetë punëtorve dhe menaxhmentit ka bërë që Jubi me qëndru edhe gjatë shturje se ish shtetit edhe gjatë krizave të ndryshme ekonomike, Jubi vetëm ka pas ngritje. Edhe sot e kësaj dite për çdo vjet planifikon dhe realizon ngritje. E kemi prezente edhe në vendin tonë, sigurisht. Jubi është prezent nga viti 2008, Në vitin 2008 e kemi hap Jubin në Kosovë, që quhet Jub Kosova, dhe kemi ndjekur me besueshmëri të gjitha udhëzimet dhe edukimin që kemi marrë nga baza jonë në Lublan. Prandaj kjo ju bën edhe një, edhe në Kosovë, Jubin e bën numër një në vendin tonë? Sigurisht që po, se ne përveç që merremi me shitjen, zyrja kryesisht, si detyrë parsore ka edukimin e klientelës, këshilla teknike, pregatitjen e ofertave dhe edukimin e të gjithë klientëve që e vejnë në vepër produktin tonë, me qenë se fjala është për një gamë shumë të madhe të produkteve. Ka sigurisht kërkesat shumë ta edhe nga qytetarët e Kosovës, po ku jeni më të qasrëm, ku mund të ju gjenë ata? Neve produktet tona mund të gjenë në faqen e Jubit, që është jub.eu, në të njëjtën kosa i përfeket informatave. Në anën tjetër, ne si Jub Kosova, gjindemi në breg të djelit, në rrugën një, prapa konvikteve, afër qendrës tregtare, edhe afër kopshtit publik që është. Është një ndërtesë, një banesë kolektive, dhe në katin përdhesë jemi ne, me zyre. Jemi që ma shumë se 14 vite aty, është lokacioni joni përhershëm deri më tash, edhe i mirë presim çdo personi cili është interesum, pun kryers, investitor, person i thjesht që don me marë informata në lidhje me produktet tona dhe mënyrën si e zbatojmë, mundën me ardhë edhe me marë këshillime prej nesh. Edhe është shumë mirë, në fakt më këshillu me profesionistët, unë u zhyta në ngjyra ma hirë, edhe pse nuk jam adhurus, jam adhurus e ngjyrave, por nuk jam ashtë detajiste me shku mindru ngjyrat e shtëpisë ose dhomës, po e parë që u zhyta shumë ngjyrat shumë ta edhe një gamë të gjerë të produkteve fantastike, që i keni që ndoshta shpesh nuk i mendojmë, unë në këtë rast nuk i mendojmë, por janë të tjere që janë shumë detajiste dhe besoj që për gjithë keni informacione dhe është porta e hapur që të njoftohen pa marrë për asyrë se qëfar të pojnë. Pa dyshem. Edhe një mënyrë tjetër për në më u qasë drejt nesh, është Facebooku. Jemi të registrum si Jub Kosova Shpk, dhe në të mund në përcjelin edhe si faqe me i përcjelërisit, edhe ndodhit që ndodhin që mbahan prezentime dhe trejnime të ndryshme në për tër Evropën edhe më gjërë, por edhe një kosisht mundën me në shkru në Messenger për të në kontaktu, pa dyshem. Shumë shumë mirë. Atër cilat janë disa prej produkteve që ju i ofroni? Që ka nga bot me qenë shumë të besushem edhe, mund të them, edhe krenar në treg, është se të gjitha produktet e Jubit janë ekologjike.
Çka ofrojmë ato që janë ekologjike? Avullushmëria e materieve dëmshme gjatë hapjes produktit edhe përdorimit është nivelin më të ultin të mundshëm. Ajo shifet në të gjitha lista teknike, si që tha kolegja, nëse qasëni në webfaqen ton, mund të shkoqit një lista teknike ku shkruan çdo karakteristike produktit dhe çdo karakteristikë mbështetet në një regulativ të Unionit Europian. Produktet tona janë i takojnë një gamës shumë të gjërë të produkteve që kishe me folë një aftit, por janë të grupuara në disa grupe, janë gjyrat e mbrendshme dhe teknikat dekorative. Na në tregu në gjërë jemi lider me ngjyrat e mbrendshme. Është sistemi termoizolus i fasadës, kjo është sistemi termoizolus për të cilin do të flasim pak ma vonë, janë sistemet hidroizoluse, janë ngjyrat për drudhe metal, janë produktet riparuse, të cilat mund të përdoren të objektet e vjetra dhe të shërbejnë nivelin më të lartë të riparimit të tyre dhe shumë produkte tjera. Po thot mi riparu pa pas nevojë edhe një herë me hek atë pjesë murit, por thjesht e riparon apo jo? Fjala vjen nëse kemi ndonjë arhiv, ndonjë muze, i cili prej kohësh është dëmtuar, ngjitet ujrat kapilare në mure, ato janë shumë dëmshme për objektet e këtij karakteri apo objektet trashëgimisë kulturore, themi një kishë, katedral, xhami etj. Jupi ka produkte të cilat e ndërprejnë ngjitjen e ujit në lartësitë mureve. Shumë mirë. Po ndalemi pak tek ngjyrat e brendshme. Po japim një fokus dhe ti tregojmë pak a shumë se çfarë ngjyrat e brendshme ofron ju. Jubi i ka ngjyrat e mbrendshme të cilat vitet e kaluara kanë festu 50 vjetorin e ngjyrës. Pra, ju ngjyrat, po, që përmenda më i. Jupol Klasik, neve dhe të gjithë klientët në të gjitha tregjet, themi edhe në Çeki, edhe në Hungari, edhe Bosnje, të tjera, na thrasin Jupol, jo Jub. Na karakterizojnë me produktin i cili është me shituri dhe pothuaj se është lider në të gjitha tregjet botërore, kudo që shitet. Është ngjyrë ekologjike që ka avullushmërinë e materieve dëmshme kimike në përbërjen minimum. Sa është minimum shkruan në kofë ose në kant edhe shkruan në listë teknike. Produkt tjetër i cili është shumë i shitur në tregu është Jupol Goldi, i cili ka një mbulushmëri shumë të madhe, kemi një këthin shumë të ndotur, e luim e Jupol Gold edhe do të ambulojmë me dy dur edhe do të befasohem qëfar kvaliteti ofron. Edhe të ju këtu ka pas shumë lyre me produkte tona. Po, është e vërtet, ka do që cilëme në disa prej ambienteve tira të klonit, kemi gjithande Jupol, apo? Po, Jupol Gold. Pikrish në gjyrat që i kemi marrë të kjo. Kret gama e produkteve të ngjyrave të mbrendshme në bënë e më një Jupol, e mandeja jep një prapashtes, ose një si titull të dytë, i cili i jep karakteristika që i ka aj produkt. Për shemull e kemi Jupol Block. Block është një ngjyrë e cila blokon çdo njollë që paraqitet në mure. Fjala vjen nëse paraqitet bloza nga oxhaku, ose në popull që i themi qagja, atëherë atë nuk mund të ambulon asnjë ngjyrë tjetër përveç Jupol Blokut. Ose nikotina. Ose nikotina. Kemi raste kur kafeteritë tona, apo një furë bukës është shumë ndotur nga pjekjet, apo nga vetë duhani, është shumë vështirë me mbulu me diçka tjetër, me Jupol Blok do të ambuloni me dorën e parë dhe me një farforme nuk do të vret ndonjë gjurm, nëse derdhet kafja, vena e tjera. Ose, e kemi rastin kur në për shtëpi tona, në për objekte tona ku banojmë, në paraqitet shumë myku. Tu do është atë dalë, sepse është edhe një... Lakështia është problemi jo në kryesorë, për shkak të kushteve atmosferike, termoizolimit e shumë faktorëve të tjera dhe zgjidhjeve të shumta që i bëjmë na si janë vise në shtëpi tona. Kemi Jupol Citron, që është ngjyrë shumë e mirë, edhe është me aromë limoni. Ajo është ngjyrë e cila pas lyrjes murit me të, e parandalon paraqitjen e mykut. Do thotë përveç që e mbulon, kur të largohet myku? Kështu, është një zgjidhje të cilën Jupi e paraqet në tri hapa. Hapi parë është duhet të pastrohet myku i cili është paraqit, gjithsesi, me pastru me listë të lakt. Pastaj, duhet të lëmë 8 orë me u tha ajo hapsirë, gjithsesi, 8-12 orë, me u tha hapsira mirë, edhe pastaj duhet të lyhet me algicid. Spërkatës, është tash jemi të folë bashkë për këtë zgjidhje të citros, dhe pasi që të lyhet me spërkatës, e cila e i mytë
mykun plotësisht në rënj, se aty është thelbi, se nëse nuk mytet mykuaj, paraqitet prap, shfaqet prap, pastaj lihet prap me u tha muri për 8 orë, dhe mandej lyhet me yupol citro. Dhe kjo është një zgjidhje thjesht, e lehtë, po shumë produktive, pa dyshim. E kemi një ngjyrë e cila është e kvalitetit më të lartë, pra të dhe quhet briljant, ajo është strukturë me ndofshi. Zakonisht e preferojmë të këthinat e vogla, për shembol kemi shumë zyret e cilat janë me dimensione matë vogla, edhe kryojnë kjo ngjyrë, kur lyhet muri edhe tavoni, kryojnë mashtrim vizuel. Wow. Nëse për shembol një arkitekt kishte me thonë një ditë përpora kjo këthini ka 2 metra e gjys, kur është ly me yupol briljant, a i sigurisht që do t'a hup orientimin e vetë dhe do të thot i ka 3 metra. Do të thot e bën mu duk ma e madhe. Ma e madhe. E, për ndryshe ka e rëtë mintit dhe struktura e saj është si e më ndafsht. Diçka që më të rëgut ma herët është ngjyrave të juja nuk i vjen era. Nuk jo vjen. E lirisht... Nuk pëlqen e adhuroj atë. Ndoshta jo, shumë gjatë, po për pak të qaste, se shumë gjatë ajo dhe të mundon. Edhe mundet me shkaktu probleme. Ngjyrat tona nuk kanë erë, nga se e kanë materjet kimike të dëmshme, të cila shkaktojnë smundje të ndryshme, qoftë edhe te kanceri, i kanë në minimum. Firma jon ka arrit që recepturat mi propunu në atë nivelju që të përbërës tjerë, të cilat e sjellin minimum, nëse e lynë këtë këthin, edhe vjen ditë e nesër me në kime pytë pëse se kanë lyhë, se s'kimi janë i fora e erën. Do më thonë, mund të punohet me dritare dhe dyrë të mbyllura, edhe nuk një jetë era. Êshtë një privilegje madhe shumë në rrujtje në ambientit edhe shëndetit e njëriut. Si do mos në këtë kohë që pohasim vështirësit shumë ta dhe po i bojmë dëmë shumë ambientit, e përfshi këto dhe shëndetin tonë, sepse ne atë jetojmë në këtë ambient. Edhe në gjyrat e cilat përdoren në fasad, e kanë këtë element shumë të ullët, do më thanë, prodhusi jup, është kujdes që edhe ambientin e jashtëm të arruj. Në qofë se në një ngjyrë lejohet me pas 42 gram për liter, prodhusi ja ka qitë vetëm 12 gram për liter materje kimike të cilat janë të damshme. Gjusë më pra. Që ka përmboa ndorë kërë nërë? A, Gonxhe, kam diqka speciale për ty. Ajde, për më falë diqka në ngjyra. A për vjen këto? Gonxhe, se lutem. Po? Qka, duna më? E kam një kërkes për ty. A mundesh të lutem me i qitë dy durt, dy shuplakat, në këta 2-4 orë. Thot, a i kemi këtu një kamerë ofër? Pësoj që përvjen edhe një kamerë me përcjel edhe më ofër, se që ka përbojmë në këtë rast? Jemi okej. Mi vendosë janë 2-4 ora, që ta shojnë edhe shikuset, që janë 2-4 ora kështo. Gjana ratë kom qëto, gjanë ke. Që janë 2-4 ora, shpëshjet. Edhe këmi vendosë një dorë të një. Duhesh shuplakat me i vendosë në 2-4 orë të ndryshem. Tash duhesh me më tregu apo vrenë ndryshim të temperaturës. Dhe më thonë, kjo është shumë eftoft. Gjana është shumë eftoft, edhe kjo është shumë e ngrohtë. Gjana ratë, përvjen me përdorë? Hajde. Qëka po vrejnë gjanar? Kjo është eftofta, kjo është e ngrotë. Pra, do të thotë kjo, ploka është eftofta, kjo e ngrotë, që ku për bërë halimin? Tash, diferenca është kështu. Kjo është ngjyrë e zakonshme. Mundet me qenë yupol gold, yupol klasik, citro, cila do ngjyrë. Por, kjo tjetra është yupol termo. Yupoli termo është ngjyrë e cila jep ndjenjen e ngrotësisë në mure. Jubi bile këtë ngjyrë e ka zhvillua dhe më shumë në sistem dhe e ka bërë sistemin yupolin termo plus yupol termo. Si që pam në këtë tabel kështu. Yupol termo është ngjyrë e cila ka fluska të ajrit të rëbrum renda edhe jep ndjenje në ngrotësis edhe kështu jubi e ka përmirësu mirë qenjën tonë të se cilit për nesh nëse i përdorim brenda, dhe gjithsesi që kursen energji. Kursen energji. Po se ngrit temperaturën brenda dhomës. Kjo përdoret zakonisht në përmure ku është mur i jashtëm. Jo brenda, jo ndarjet në mes dhomave, për shembul, po zakonisht aplikohet në muret i jashtme, që janë ka fasada, sepse janë muret ftofta. Përdoret në përdhomat fëmive, se na jemi të ndjeshëm për fëmit, edhe kemi dëshira ta mësme uftofë dhe mësme një ftoft. Ose të këmat vjetrit. Edhe të mat vjetrit gjithsesi. Ma shumë... Gjithsesi. Unë personalisht e kam në njërë ndhomë, ku ka edhe të vjetër edhe të fmi,
edhe jam jashtëzakonisht e kënaqur. Atë vërtet jep ndjenjen e jashtëzakonshme. Përpara kësaj është se ngrit temperaturën brenda kthinave për 2 gradë minimum, kështu që kur është ajo në pyetje 18 gradë ose 20 gradë në vjeshtën pranverë, nuk i nevojë më ngro, po nëse e ke murë thyme me upol termo, do të thotë e kryen funksionin e vet. Diçka që në fakt, i bisedum disa prej aromave, se që është munën me ndiku, dikujt i bën problem, por a ka ndonjë ngjyrë e cila i përshtatet personave që kanë alergji, sepse në këtë kohë që po jetojmë, kemi shumë probleme dhe çrregullime me të shëndetit ton dhe alergjitë ndryshme. Po, pikrisht, Jubi ka prodhu një ngjyrë, e cila shitet me sasi shumë të mëdha në vendet ku kanë shumë gjelbrim. Themi Çeki, Hungari, Rumani, atje partnerët ose kolegë tonë shesin, mos thëmë sasi shumë të mdo. Pse personat kanë alergji të mdo, kur prehet bari, kur është ajo faza e polenizimit, edhe ngjyra, kur lyhet një kthin me ngjyrën upol biosilikat, atëherë nëse personi ka alergji edhe futet mbrenda në kthina ku është lyme me atë ngjyrë, me njëherë i shuhet efekti alergjisë. I ka testet nërkomtare dhe i ka të gjitha karakteristikat e shkrumë në listën teknike. Kështu që dikush që ka probleme me alergji, lirisht dhe të vjetën ana udhëzojmë që ka mundet me përdorë. Shumë mirë. Për objekte ku ka frekvencë shumë të madhe, ku ka levizjet njerëzve, ku kërkuat pastërti shumë e madhe, dola vjen për spitale, për restorane, për ambjente që mbledhin njerëz. Shkolla, ku mbledhin njerëz. Kemi në gjyrën ju po latex, atje kemi kondin kjo përpara, e cila vjen në tri pamje, është pa shkelqim ose mat, gjysë mat edhe me shkelqim. Kjo është një gjyrë karakteristike që duron larje shumë të mdha, nëse fëmijët e prekin me duart të ndyta, apo me këmbë, apo në spital nëse derdhet ndonjë medikament kimik, atëherë ajo mund të lahet me të gjitha mjetet e kuzhinës. Lirisht pastrusja mundet mi lasi me qenë e majluma, apo ku ta dijon çfarë si përfaqe. Është rëndësishme me dallu edhe objektin edhe me vendosur ngjyrën varësisht prej vendit, ambientit, pra siç e përmendëm krejt në fillim, nëpër muzet ndryshëm nuk mundesh me vendosur një ngjyrë që vendoset në shtëpi apo në spital, në shkolla, në asiltas, që janë ngjyra më specifike. Por i kushtoni rëndësi shumë të madhe edhe dekoreve. Po, gjithsesi. Përderisa jemi të fol për ngjyrat e brendshme, për ambientet e brendshme, për dekoret e brendshme, ju përpos ngjyrave, gamës ngjyrave, gamës gjërë, e cila zgjidh probleme, kërkesa të ndryshme të secilit prej nesh, ka ofru dhe ofron për tregun e Kosovës dhe të gjitha shteteve tjera ku gjindet, produkte dekorative përmes të cilave bëjmë teknika dekorative të ndryshme. I kemi këtu disa prej tyre që mundem të kthejmë edhe në pjesën tjetër të kamerës. Aty poshtë i kemi dy kofa me produkte dekorative, ndërsa këto janë teknika dekorative. Çka do? Janë vetëm pak disa, shumë një numër i vogël i teknikave dekorative të cilat ne i ofrojmë. A e dim pse? Sepse kjo është karakteristik të njëjtin produkt. Nëse ne të trija të përdorim, ajo dhe delë ndryshe, sepse më varet prej kreativitetit ton edhe aftësive tona artistike që i kemi. Dhe më thonë punë kryrësi, i cili e bën, i përdor produkte tona për dekorativ. Sa më kreativ që është, delë dukja më atraktive. Është fjala për dekorativat si që po shifën tash në prapa vi. Edhe i kemi disa... Edhe janë atje poshtë para tavolinave, i shohim këto dekorativa në për restorane, në për hotele, jashtë zakonisht shumë. Po viteve të fundit, mund të më thonë lirisht që po thuish se gjdo e dyta shtëpi ka bo së paku një mur dekorativ në shtëpinë e vetë. Edhe Jubi ofron me të vërtet një gamë shumë gjanë të produkteve dekorative, që ne i inkurajojmë të gjithë ata që kanë dëshirë me ardhë, me i pa, mundën me ardhë në zgjuret e ne, me i pa edhe me mësu nëse dojnë, me mësu se si t'i zbatojnë, për gjithsesi mund t'i shohin edhe në YouTube, në YouTube grup, video të ndryshme për me pa ku dhe çfarë ju pëlqen. Do të thotë i shohin atë çfarë ju pëlqen, e paka shumë e shohin edhe teknikën se si mund të aplikohet. Gjithsesi, edhe mbarësisht nga ambienti te Jubi edhe kemi ambientin që na dëshirojmë. Flasim pak edhe për sistemin termoizoluës të fasadës, që edhe kjo një pjesë shumë e rëndësishme që Jubi e ofron vend.
njëna prej gamave, njëna prej produkteve, faktikisht jo një, po janë disa produkte të cilat e përbëjnë sistemin termoizolus, me të cilën ne garantojmë se kursejmë energjin 40%. Në qofë se si vjetë një shtëpi ka argju 100 euro, vitin tjetër do të argjën vetëm 60 euro. Ne garantojmë për te, i mësojmë mjeshtrit, i udhëzojmë që shmi përdorë, shkojmë në vend, i mësojmë, i bimë në zyre tonë, ju spjegojmë që shë aplikohen në vend, dhe ju japim garancion 10-25 vite. Ky produkt që kemi këto është shumë i domosdoshëm dhe gjë i rëndësishëm, sidomos në qëtë kohën tonë, kur kemi pasur problem me energji elektrike. Po, jo vetëm në vendin tonë, në krejt botën, kështu që është domosdoshmëri. Domosdoshmëri gjithandej, sepse probleme energji kanë me pasur dhe vendet të tjera. Qysh e ka mendu ju me parandalu ose me na ingrosh shtëpitë tona? Jubi i prodhon të gjitha produktet të cilat janë pjesë të sistemit termoizolus. Do më thotë, këtu kemi një shambull. Ne prodhojmë polistirenin e bardhë dhe grafit. Grafiti është ma termoizolus për 20-25% në krasim me të bardhin. Do thotë, kur arkitektat kryojnë detale, atëherë mund të përdoret grafitin nga se përdoret me trashësi ma të vogël. Polistireni e ekspandum, që kjo është polistireni ekspandun, në gjuhën në zhargonin popullor që është stiropor. O, stiropore. E që frizoj rastin, ta njoftoj publikun, që nga viti 1992, kër janë fut kodet e reja, që janë qujtë eurokode, nuk eksistojnë më terminet N3 dhe N4 që na shpesh i përdorim në popull të stiropori. Por, stiropori karakterizohet nga koeficienti i kalushmërisë nëzëtsis. Sa ma ju që është kjo koeficient? Nuk duhet me kalu fare nëzëtsi, asë nga jashtë, asë nga mbrenda. Koeficienti i këti stiropori është, apo polistirenit e ekspanduar, 0.039 watt për meter kelvin. Dërsa i këti grafitit, i të bardhit ishtaj, është 0.031. Po, i këti është i 0.031. Do të thotë, fare nuk kalon në nëzëtësi. Në qëfë se na e aplikojmë, momentalisht i kemi disa shpinë në bikqyrje, se na shpesh si staf, shkojmë edhe bojmë bikqyrën profesionale, i udhëzojmë ta në kohën mjeshtrit. Në qëfë se dikush e ekzekuton një shtëpi me 12 cm stiropor, momentalisht i kemi përfundu një shtëpi të til, atëherë, ne kemi bo një kalkulim. Shtëpia diku me punë dore, me kretë materiale dhe t'i kushtën rrëth 6.000 euro. Një shtëpi, pra fërsisht 300 metra katëror. 300 metra katëror, po. Mirë po, për 5 vjetë, e a i do të kursen 40% e energjisë dhe për 5 vjetë do t'i mbetet materiali falë. Mas 5 vjetë nuk ka vlerë mo që ka shpenzu materialin, por do të fillon eksploatimi shtëpis me energji shumë atë oltë. E që frizoj rastin ta njëftoj audiencen se jubi ka edhe shtëpi të cilat i bon prej themelit, të cilat i projekton vetë dhe i monton vetë, po thuj se i afrohen shtëpive pasive. Shtëpi pasive janë ato shtëpi ku kanë humbje zero të energjisë, edhe marje zero të energjisë. Të këto shtëpit e jubit është një farë koeficienti që i merë dikutejnë 15 kW për vitë, që është shumë pak, por edhe për këte në garantojmë dhe ju ofrojmë këshilla teknike dhe edukim profesional po alve tona. Edhe që është nësishme është që koha garancion? Po, garancionin varsisht nga shtresa e fundit që vjen, shtresa e fundit që vëhet suvaja dekorative, kjo ma e hola, atër, nga jo shtres, na japim garancionin 10-25 vjetë. Ajo shtres mund të jetë një suva nano, nanoteknologi, është teknologia ma e lartë në ndërtimtari, ku nëse bjen shiu, e lonë edhe ajo duke të thusë është që dje. Faktikisht, qëto vjetë duke të re, nga se është sistemi lotus të nanoteknologjia, që ka do të thotë është si livoria qepës. Në te nuk mbetet asë një ndotje, kur në adim qëfar ambienti kemi, dhe nuk mbetet fare mbeturina të ajrit, apo pluhur, apo dishka tjetër. Mirë, shumë. Pra atë sistemi japim 25 vjetë garancion. 25 vjetë garancion. Konkretisht, në sfond është
ju bizoll fasada. E po ame dhe atje. Po flasim pak shpejt e shpejt edhe për sistemin hidroizolues, me që nësemi drejt fundit e emisionit, edhe mire that, na du një javë me folë, veç për ngjyra. Jubi, do të flasë veç 2-3 fjali të sistemi hidroizolues, po do të aceki një gjohë që është interesant. Jubi i përmbon të gjitha hidroizolimet, nëse morim i kutit kartonit, karton, edhe lujim e hidroizolim të jubit e mbushim me uj, nuk është në ujin. Kutia kartonit. Jubi i përmbon hidroizolime, në gjitha të plakave të ndryshme dhe fuga. Në gjitha të plakave i keni nga jubi në objektet e klanit. Është interesant se nëse e merë një bure plastike dhe është e qa me diku, e bënë me atë hidroizolimin e jubit, atëherë që të ujnë e pijes, edhe mundesh me e pija të ujë. Që do të thotë, produktet e jubit nuk i androjnë karakteristikat e ujit. Këtë e dëshmon certifikata e regulorëve slovene për ujnë e pishëm. Do më thonë e kemi dëshmune. Do të flasë veç edhe një fjali për ngjyrat tjera që i kemi për drua dhe metal. Edhe ato janë të rëndësishme, ble kemi edhe në pjesën tjetër të katalogu, janë përgjat të rëndësishme sepse munden një me intervenu edhe ngjyrat të metalit dhe të drurit. Ngjyrat të drurit dhe metalit na vinë në dy forma, ato që përzihen me uj edhe ato që përzihen me treca. Ato që përzihen me uj e kanë zero, ose shumë të vogël se zero jo, matiret përbërë se kimike në vetë vete. Është interesant se ato ngjyra lyhen koshiret e bletëve, dhe bletët janë edhe ma produktive dhe prodhojnë edhe ma shumë mjaltë. Qysh arrihet kjo? Kjo arrihet për shkak kvalitetit. Janë shumë të ndihshme bletët. Shumë, e vërtet është. Ato janë të ndihshme në çdo erë, edhe nëse janë erënat më të theksuara, ato s'prodhojnë fare. Për kundrazi, ato koshiret e cilat janë të lyme me ngjyrën e jubit, bletët janë më produktive. Për këtë, ofrojmë certifikatën. Sot janë specifike vetëm për bletat këto, për koshiret e bletave këto? Janë për të gjitha. Janë për të gjitha? Po i potensojnë bletët pasi që janë më të ndihshme, se për ndryshe ato përdoren edhe për lodrat e fëmijëve për shembull. Që sidomos materialet të drurit në këtë rast, sepse koshirët janë të drurit apo jo? Po, perfekt. Për shembull, unë kam një piktogram ku është bleta, për që ato edhe e ceka. Piktogrami është ngjyra tona i vendosin që do të thotë mund të përdoren lirisht për koshirët. Si që tha krenoria, përdoren të lodrat e fëmijëve, të pjesë të gardhit, të metalet të ndryshme e tjera. Edhe me të amon janë të certifikuara për përdorim të objektet ku edhe vendosim ushqimin, ku edhe ushqimin. Po, pa dyshemë, e kemi në certifikat. Nëse më lejon, veç edhe një produkt e kësha përmend, një produkt i cili përdoret të objektet e trashëgimis kulturore. E përmendëm pak edhe në fillim të emision. Po, është interesant se të katedralet, kisha, gjamijat, nëse lyhen aty ku kryohet, po, ku kryohet mase madhe, atëherë kur nuk vjen të e kondenzi apo të vjel janë në gjuhën popullor, në zhargonin popullor e në gjyres. Gjami, teqe, ku bëhet grupim i madh i njerëzimit. Edhe kur nuk e ndjen atë ndjenjen e ngulfatjes. Nga se në të qitha lista teknike, si që ceka ma parë, është elementi i avull lëshushmëris. Ngjyrat e jubit nuk krijojnë film, për kundrazi e lejojnë objektin me marë frymë. Edhe kjo ngjyrë që përdoret të objektet e trashëgimis kulturore, e ka koeficientin e caktum, sa e lejojnë me marë frymë objekti mos më ngulfat të gjitha ta njerës. Faleminderit shumë që keni qenë në studion e emisionit tonë, keni bërë një prezantim fantastik, ju mbetët shikuzve tonë, me orë tek jo, pra tek qendra tregtare në breg të gjilit, afër qendra tregtare, u bazohen me qendra. Edhe mos harroni, na përcjellni në Facebook, Jub Kosova, SHPK. Faleminderit shumë krenare, dhe juve zonja Fakete, faleminderit, dhe faleminderit që jemi të aku, ne jemi afër aty ku marrni det me u zhyt në nuancat fantastike. Faleminderit edhe prej jush, edhe respektoj shumë punën që e bëni, jeni një staf shumë serioz dhe shumë punëtor. Puna jonë ndonjëherë zbohet pa juve, sepse edhe ne kemi gjithë objektin me ngjyrat e juaja, për shkak se dinë edhe shikuesit që kemi dëshirë me bashkëpunu me më të mirat. Faleminderit. Faleminderit dhe juve. Ndërsa tani të dashur shikues, është koha të ndjekim një material të realizuar nga Dea Grez, da bëhet fjalë për dizajnerën Adelina Nureddini, e cila gjen veten mes elegancës dhe thjeshtësisë.